Ja, ku taku emisorisht së bashku, miq të emisionit Villa 24, në këto momente do të flasim për një problematik i cila është kthyer në një fenomen shqetësues, le të themi kohët e fundit, domos tani që ka filluar dhe viti shkollor, problemet me çantat e fëmijëve, qëndrimi një korrekt i tyre gjatorve të mësimit, përdorimi i tepruar i celularve, qëndrimi jo korrekt gjatë përdorimit të mjeteve të ndryshme, kompjuterit apo celularve, të gjitha këto përbëjnë një fenomen të madh shqetësues sa i takon dëmtimit të shtyllës kurrizore. Është një problem të cilin e hasim shpesh në përshkolla, mjekët japin alarmin për shifrat dhe problemet që janë shfaqur tek fëmijët, ankesat, simptomat, por pse jo në pjesën tjetër do ta zgjerojmë pak më shumë këtë temë duke folur dhe për qëndrimin ulur të rriturve nëpër zyra. Qëndrimet e gjata ulur, mënyra se si ata qëndrojnë përpara kompjuterit, postura e trupit. E në fakt ajo shpreha për mënyrën se si ne qëndrojmë kur jemi rritur, tregon dhe mënyrën se si kemi rritur që në vogëli. Pra janë këshilla të cilat duhet japim vetë prindrit, pse jo, edhe në mas të gjerë mësuesit dhe për më tepër në shoqëri. Do të flasim për të gjitha këto problematika, ndaj qëndroni në ekranin e News 24, sepse jam me mjekën terapeute Kujtesa Dautaj. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për të marrë disa këshilla të nevojshme dhe sugjerime se si mund të shmangim këto problematika, të cilat sigurisht janë mjaft serioze për qëndrimin dhe dhimbjet që mund të shfaqen apo problemet e tjera. Elta Lamja, gazetarja e Villa 24, ka qenë në një nga shkollat e kryeqytetit, në shkollat fillore për të parë dhe për të intervistuar disa nxënës se çfarë përmbajnë ato në çantat e tyre që i mbajnë në shpim për një kohë mjaft të gjatë. Ndjekim këtë material dhe rikthehemi në studio. Juve po prisni vajzën që dalin nga shkollë. Kam vajzën e dytë në klasë 2 dhe po e presim që ta marrim për shtëpi. Po doja t'ju pyesja për sa i përket çantave të shkollës. Zakonisht kur vajzën e sillni në shkollë, klasa e parë, din tani të dytën e marrun në mëngjes edhe në drekë, sepse është shpesh e rënd dhe shtylla kurrizore e saj nuk e përballon gjithë rrugën. Ju e dini që ka problem kjo pjesë pesha e patjetër, patjetër, mos ia lë dot 5-6 kg minimumi me Kanë pesh, kanë shumë. Kristi, e ke të rënd të çantën ti që mban këtu? Po. Kush të shoqëron ty për në shkollë? Babi. Çantën e mban vet apo ta mban babi? Babi. Si e ke emrin ti? Meti. Egzofsh, ty të peshon kjo çanta? Sa e rëndë qenë ka. Të peshon? Pa. Gjithmonë e mban vet apo të vinë në prindrit? Vinë prindrit. Po sot jenë duke e mbajtur vet, sa peshon kjo për shumë? Nuk e di. Po qarë klase je? Treta. Qfar libra shke blonda? Anglisht, matematik, dituri, edukat. A ti shofim qik? Ti shofim pak? Ja. Libra, bash me fletoret e punës, besoj. Jo, ty fletore... Këto i mban çdo ditë, këto libra? Po. Të peshon kjo çanta? Po, pak. Po, çdo ditë të njëjtat libra merr me vete? Jo. Të rëndon çanta? Pak më rëndon. Ti e mban në vetë gjithmonë, apo ta mbajnë prindrit çantën? Disa e prindrit, disa e mbaj vetë. Sa libra ke me vete? Nuk e di sa libra, si kam numru akoma. Po mirë, ti numrojmë ne sa libra ke? Mirë. Unë jam klasë të 5. Unë tu kam 8 libra. Mirë, a ti shofim një qik? Tu jam...
jam fletore të gjus, matematikës, kështu. Tani këto libra i merë gjithmonë me vete ti? Jo vetëm këto, marë edhe tjera. Pra çanta jote peshon edhe më shumë? Po. Je mban gjithmonë vet apo të shoqërojnë dhe prindrit ndonjëherë? E ma gjithmonë vet. Sa libra ke në çantë? E 9 dhe 10 fletove. Po mirë, rëndon kjo çanta? Pal, po, unë se mbaj këto, se mbaj me lota. Kjo është zgjidhja më e mirë që të mos lodhesh. Po. Qa klase jeti? Të tretën. Të peshon kjo çanta? Shumë. Një çik. Sa libra ke në çantë? 9. Gjithmonë të 9 libra ti merr me vete? Jo, veç kur ta thon mësuesja që të marr ndonjë libër. Sot për shembull sa libra ke në çantë? Që të gjitha. Sa libra ke me vete? 13. Të gjitha këto libra ti merr gjithmonë me vete? Jo, veç kur më thot mësuesja. Si e ke emrin? Geri. Geri, sa libra ke në çantë? 8. Po, çfarë klase je ti? 3. Gjithmonë këto sasi libra shmban me vete? Po. Gjifa i marr, se nuk kam rëndoj shumë. A, nuk ke ke problem, a? Ja. Po, gjithmonë këto sasi merr? Po. Po pse i mban gjithë librat me vete? Po, kap qef. Çfarë klase je ti? Dhe 5. Klasa e 5 gjithmonë i merr këto libra me vete? Nuk e di. Ti gjithmonë merr 7 libra me vete apo dhe më shumë? Po. O, marr, edhe më shumë, edhe 7. Sa më shumë? O, 8. 8 kam gjithsej. Në fakt, këto çanta duhet t'jenë, dhe këto rekomendoni, këto me rota, apo jo? Është vërtet, është një zgjidhje që është bërë edhe në vendet europiane, dhe kështu duhet t'jetë edhe në vendin tonë, pa tjetër, por të shpresojmë që dhe populli që do na ndjek të marrë një zgjidhje, të marrë sa më shumë informacion që ju vjen në ndim fëmijëve të tyre për të patur një shëndet sa më të mirë në të ardhmen. Tani do të ndalim tek disa problematika që edhe ju vetë konstatuat gjatë intervistave me fëmijët, ishte shumë të sinqertë të gjithë. Absolutisht. 9 libra, 13 libra, janë vërtet një problem që dhe familjarët dhe edukatorët apo mësuesit duhet marrin nisma që këto gjëra nëse janë bërë deri tani duhet të ndalojmë. Sepse nëse ne do të parandalojmë një rast siç mund të jetë një shtrembrim i shtyllës kurrizore që janë të ndryshme siç është siç mund të jenë kifoza, skoliozat që janë probleme anatomike, janë probleme që vijnë si rezultat në rastin konkret të fëmijët, peshat, pozicionet e gabuar që mbajnë gjatë aktiviteteve të tyre të jetës përditshme, në rastin konkret në banka. Qëndrimi i ulur në bankë. Qëndrimi i ulur në bankë dhe mbajtja, siç mund të jetë edhe mbajtja e çantave në mënyrë jo të rregullt, prandaj duhet fillojmë që me këshilla që duhet marrin prindit që në nismën në rrugën nga shtëpia për tek shkolla. Fillimisht, në radhë të parë, ka të bëjë dhe mënyra e vendosjes së librave në çanta. Është një tjetër kjo të është si duhet tjetër çantat në pjesën fundore duhet të jenë të vendosura kryesisht materialet të cilat rëndojnë më shumë. Pastaj duhet të jetë një interorar që ndarja e librave të jetë në mënyrë uniform në të dy anët bilaterale, që quajmë neve në mënyrë që të mos ketë korrelacione për devijime anësore, sepse një tërheqje e thjesht muskulare mund të bëhet shkak për të shfaqjen e një problemi që mund të jetë dhimbja e mesit dhe shembujt që përmendëm kifoza, skolioza që janë vërtet problematikë që ne i shfaqim në eksperiencën tonë klinike në ditët në rastet që hasim neve në eksperiencat klinike. Prandaj duke filluar fillimisht duhet të jenë indikatorët kryesor prindrit. Fillimisht pasi të marrin çantën, duhet të jenë ato që duhet t'i stimulojnë nëse ato ndjen ndonjë dhimbje, ndonjë tërheqje muskulare, nëse ato evidentojnë një problem të tillë, atëherë duhet t'i indikojnë fëmijës që një pjesë të librave, pse jo ta marrim dhe në dorë. Një nga zgjidhjet mund të jetë kjo. Ose radhët nëse ambientet shkollore janë në largësi, pse jo dhe me pauza pushimi gjatë momenteve, gjatë rrugës për... Keni fjallën për këto transportet, fugonat e transportet dhe në zënësve? Edhe të fugonat e në zënësve duhet përmendim diçka, sepse këtu kemi një shembull. Nëse fëmijët, ambientet shkollore janë të afërta, atëherë duhet t'i indikojmë ato që të ecin në këmb dhe jo t'i dërgojmë me makinë, pra duhet marrë një edukatë, një kulturë që në ditët, që në klasët e para. Do të minimizonte këto probleme që ju thashë. Absolutisht do të minimizonte sepse aktiviteti fizik mund të parandalojë shumë probleme që mund të jenë vërtet
ketë një ndërshkaqe të madhore për të shfaqur problemet patologjike, siç është rasti i skoliozave apo kifozave. Po, doktore, ka shumë raste? Ka shumë raste. Një sondazh i bërë tani sa afërmi në vendin tonë, mund themi më pak se 30% të fëmijëve në moshat nga klasa e parë, do të thënë, më të predispozuara nga mosha 8 vjeçar deri në moshën 18 vjeçar, sepse është pikërisht periudha ku aparati osteomuskular është në zhvillim dhe janë më të predispozuar që në varësi të pozicioneve apo të peshave që mund të kenë ato, të kenë deformime të shtyllës korizore apo edhe të gjymtyrëve të poshtme. Dhe një bazë të sondazhit më pak se mund themi të 30% të këtyre fëmijëve shfaqen probleme gjatë kësaj periudhe, qoftë me duke filluar nga probleme të vogla që mund të jenë tërheqje muskulare apo dhimbje deri te shfaqjet e problemeve madhore. Lodhja që mund të ankohen te fëmijët ndikon pikërisht. Prandaj duhet të jenë kryesisht këto probleme japin shenja shumë të vogla që shpesh herë dhe familjari nuk mund t'i kuptojë. Prandaj janë kryesisht pediatrit në raste klinika apo familjarët që mund të jenë shumë vigjilent që mund t'i diagnostikojnë këto probleme. Prandaj neve duhet të jemi në radhë të parë duhet të jemi mjek të fëmijëve tanë, duke filluar, duke i pyetur vazhdimisht nëse ato ndjejnë dhimbje, nëse ato kanë lodhje të vazhdueshme, nëse kanë pagjumësi apo probleme të tjera siç mund të jetë dhimbje, tërheqje muskulare. Atëherë është vërtet momenti që ne duhet të kontaktojmë me një specialist, sepse diçka shumë e sigurt, nëse ne mund të parandalojmë një rast të tillë, siç mund të jetë një patologji e tillë, atëherë problemet do të jenë shumë të vogla në vartimësi për shëndetin e fëmijëve të tyre. Kishte nga ata fëmijë të cilët u shprehën në mbanin të gjitha lëndët, pavarësisht se mund mos ishte dita për të gjitha lëndët në çantë. Atëherë, këtu duhet jemi në bashkëveprim qoftë me familjarë, qoftë dhe me edukatorët e tyre. Pra duhet të jenë masa që duhet të ndërmerren që tek institucionet shkollore deri tek ato familjare. Shpesh herë janë të panevojshme, prandaj duhet të mundojmë të evidentojmë si portofola të panevojshme, gjëra të panevojshme, se përveç materiale shkollore janë shumë gjëra të panevojshme, ushqime, ujë. Në rastet që janë të afërt, domethënë të afërt detyrë, do të ishte një zgjidhje shumë e mirë nëse do bëhet transporti edhe me. Kishte shembull të mirë që për prindërit të cilët kishin kohë dhe mundësi të shkojnë. Çka kanë kohë është një zgjidhje, është një zgjidhje problem. Po, për ato që kanë impenime atë është problem. Në një studim doktoresh të kryer në Shqipëri është konstatuar se një fëmijë klasë së parë i cili peshon parafërsisht 23 kg mbante mbi supe një çantë 5 kg të materialeve shkollore. Sa duhet të jetë pesha, le të themi që nuk sjell probleme. Kryesisht në varësitë dhe sondazheve nga të dhëna nga organizata botërore ortopedike e shëndetësisë, pesha e suportuar nga një fëmijë nuk duhet të kaloj asnjëherë më shumë se sa 10-15% të peshës maksimale të trupit të tij. Nëse, për shembull, nëse një fëmijë peshon 30 kg, atëherë pesha e suportuar nuk duhet të jetë më shumë se sa 3-3.5 kg, sepse kjo do të bëhet shkak për shfaqjen e problemeve të cilat do i vërtitin, do i kufizojnë qoftë në jetën sociale dhe në të gjitha sferat e tyre jetësore. Sepse kanë përshtypjen këto shenja apo problemet që shfaqen nuk shfaqen sot për nesër apo këtë vit, ndoshta shfaqen në një moshë më të rritur. Absolutisht, siç është rasti i skoliozave, që është një deformim lateral që e shohim në plan frontal. Është një patologji që shfaqet shpesh herë dhe shumë evidente kryesisht te moshat pediatrike, deri në moshën e pubertit. Dhe kjo pikërisht është një patologji që neve shpesh herë nuk mund ta diagnostikojmë në fazat e para. Filestare. Në fazat fillestare. Dhe është vërtet një problem. Prandaj duhet kemi një edukat që në mund themi një test shumë i thjeshtë që mund ta bëj kushdo në ambientet familjare. Fëmia të pozicionohet në një pozicion, po, të pozicionohet, jo, fillimisht fillojmë në pozicionin vertikal, që është pozicioni në këmbë. Qëndrimi në këmbë, i themi fëmijës që thjesht një përkulje të pjeshme të shtyllës korizore pa bërë përkulje të gjunjeve, me gishtat e dorës të prek gishtat e këmbës. Nëse ai nuk realizon një gjë të tillë, atëherë neve duhet të drejtohemi drejt një është një shembull konkret, është një test fare i thjeshtë mund ta bëj kushdo. Në qoftë se fëmia gjatë këtij momenti mund të bëj tërheqje, po nëse realizon një test të tillë, atëherë nuk ka problem. Nëse nuk e realizon dhe referon mpirje, dhimbje, dekontraksione muskulare, atëherë është vërtet një problem që dhe familjari duhet të marr masa për një zgjidhje sa më të shpejtë. Po, përpara se ta vazhdojmë, domethënë
den dhe të qëndrimit dhe këtyre ushtrimeve të ndryshme praktike. Tek çantat, sepse kam edhe një pikë tjetër. Çfarë lloj çantash do të kemi parasysh prindit? Tani tashmë ato i kanë bler, po ta kemi parasysh. I kanë bler, ta kemi parasysh në vitet e tjera. Çantat do të jenë kryesisht të xhera, me një material jo sintetik, por me material aerosës, me rripa të xhër dhe të jetë sa më shumë të jenë të suportuar në pjesën cervikale, në pjesën e qafës, themi, sa më lart, në lartësi sa dhe të ketë një pjesë rripi që ta suportojë në pjesën e abdominit ose barkut, që quajmë neve, që të bëhet shpërndarje në mënyrë uniform të gjithë muskujt, të cilët janë përgjegjës për të mbajtur një peshë të tillë. Dhe pse jo, siç thamë edhe në fillim të insertit, do ishte një zgjidhje ashtu siç është edhe në vendet europiane, çanta me këmbëza, me çanta me këmbëza si valizë do ishte vërtet një problem. Nëse e kanë mundësi të prindin të zgjidhja më mirë, nëse e kanë mundësi. Sepse ashtu nuk kufizohesh tek libra që do të marrim me vete, po edhe te ushqimet, edhe te ushqimet, edhe te ushqimet dhe gjithçka me vete që përfshin kësaj pjese. Tek disa këshilla praktike, ishte shumë e mirë ajo që u that për të eksperimentuar tek fëmia dhe për të parë nëse ka ndonjë problem apo jo. Ka shumë fëmijë që përdorin celularët dhe qëndrimi i tyre ulur është jo korrekt, postura e tyre e qëndrimit. Të gjithë këto element, domethënë duke filluar që nga peshat, duke filluar te përdorimi i celularëve në mënyrë jo të rregull, apo të shikuarit televizor në një pozicion jo korrekt, ndikojnë në shfaqjen e këtyre patologjive. Por përveç këtyre shpesh herë që hasin edhe disa fëmijë janë edhe faktorë tjerë, siç mund të jenë faktorët konstitucional, që janë faktorë gjenetik, që mund të jetë simetria midis gjymtyrëve të sipërme dhe të poshtme që kanë me shtyllën korrizore apo faktorët metabolik që shpesh herë kanë fëmijët, mund të ndikojnë në shfaqjen e një patologjie siç i përmendëm në rastet e mëparshme. Është çik çështje kulture kjo, është edukate prindërve? Absolutisht është edhe çështje kulture, që prandaj themi që duhet fillojmë të marrim masa dhe sa më shumë informacione që t'i shërbejmë sado pak fëmijëve tan. Të pak në kur janë të vegjël që këtë ta bëjnë si detyrim. Kjo ka të bëjë edhe çeshet kortikale, që është aftësia e trurit për të adaptuar nda një sjellje apo pozicioni korrekt. Nëse neve do i vëm përgjegjësi vetes, se neve brenda këtij muaji ne do i japim këtë kulturë fëmijës tonë, atëherë do jetë dhe ai në vazhdimsi do jetë është çështje kortikale, siç thash, që do adaptohet ndaj asaj sjellje. Do mësoj atë rregull, do mësoj atë pozicion. Ne bëjmë gabime të shumta. Edhe ne të rriturit nuk qëndrojmë korrekt ulur, ose përdorimi i tepruar i takave nga ne femrat, qëndrimi për një kohë të gjatë, sepse për shkak të punës së detyruar tetor ulur, janë problemet të cilat shfaqen. Por përpara se të kalojmë te kjo temë, do të ndjekim një material pikërisht mbi këto problematika tek ne të rriturit dhe më pas kthehemi sërish me doktoreshën. Në një studim britanik botuar në vitin 1953, shkencëtarët ekzaminuan dy grupe të punëtorëve: shoferët e autobusëve në Londër dhe kontrolluesit e tyre. Studimi arriti në përfundimin se shoferët e autobusëve kishin gati dy herë më shumë gjasa të vdisnin nga sëmundjet e zemrës krahasuar me personat e tjerë, të cilët qëndronin më shumë në këmbë se sa ulur. Sot, koha e kaluar më shumë ulur krijon probleme për sa i takon sëmundjeve të zemrës, obezitetit, diabetit. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, mungesa e aktivitetit fizik është një nga katërshja e shkaqeve kryesore të vdekshmërisë, pas problemeve serioze që shkakton kolesteroli i lartë, alkooli dhe abuzimi me drogën. Sipas ligjit britanik, në vendin e punës është e detyrueshme që të ketë një vlerësim për qëndrimin tuaj ulur në një tavolinë. E vërteta është se nuk ka asnjë pozicion korrekt të qëndrimit ulur. Nga doktor Stuart Bidwell, profesor i aktivitetit fizik dhe shëndetit, mesazhi është i qartë: lëvizni më shumë dhe uluni më pak. Hulumtime të tjera të ndryshme tregojnë se të mbetur ulur për një kohë të gjatë është e dëmshme për shëndetin tuaj, pa marrë parasysh se sa ushtrime ju bëni. Të qëndrosh për një kohë të gjatë ulur ngadalson metabolizmin, gjë që ndikon në aftësinë e trupit për të rregulluar sheqerin në gjak, presionin e gjakut dhe djegjen e yndyrës në organizëm. Qëndrimi ulur përfshin pozicionin kur jemi duke ndjekur televizor, kur përdorim një kompjuter, kur lexojmë, duke bërë detyrat e shtëpisë, udhëtime me makinë, autobus apo tren. Bukuria ka kosto. Për të qenë të bukur duhet të sakrifikosh. Të gjithë ne e njohim dhëmbjen e këmbëve, e cila provokohet nga këpucët me taka pas një nate të gjatë feste, ose edhe lëndimin e themrave pasi kemi ecur me këpucë të sheshta. Këpucët më të dhimbshme dhe të rrezikshme
janë ato me takën si thumb. Femrat që veshin shpesh takat e larta janë më shumë në rrezik për t'u zhvilluar problemet në gjuhë dhe në shpinë. Për ortopedët dhe kirurgët e këmbëve në Spitalin New Yorkez ekziston një rregull i thjeshtë për një gjatësi takash prej 2.5 cm. 25% e peshës suaj totale i shtohet asaj që ndjeni mbi nyjen e këmbëve tuaja. Sa më të larta të jenë takat, aq më shumë shtohet dhëmbja. Takat me thumba nuk ofrojnë asnjë mbështetje për këmbët, asnjë mbrojtje ndaj goditjeve dhe asnjë qëndrueshmëri. Taka më e përshtatshme për këmbët tona është 3 deri në 4 cm maksimumi, një masë e cila e lejon mirë ndarjen e peshës mes thembrës së këmbës dhe kurrizit të saj. Ky ishte materiali që sillte sigurisht një problematik tjetër, doktoresha, apo jo, ne për fëmijët ishte një problematik të cilën mund të fajsomim prindrit, mësuesit, dhe këshilla do t'i merrim nga pediatrët, por kur ato problemet të shfaqen. Ndërsa ne të rriturit kemi mundësitë shumëta, apo jo, për të marrë informacione, për t'u lumtuar në internet për mënyrën se si do të qëndrojmë, në mënyrë që të mos marrim ato shenja të lodhjes, të dëmtimeve të shtyllës kurrizore, çfarë duhet kemi parasysh, sepse janë orë të gjata ulur. Është vërtet. Mind shambling në konkret të zyrtarë të cilët e kanë të pavitueshme qëndrimin e tyre në një karrike të paktën deri në tetor. Prandaj është shumë e rëndësishme pozicioni të cilët ne duhet ta mbajmë dhe ca këshillat të cilët do t'i ndihmojnë ata për të adaptuar ndaj ambientit të punës ku ato punojnë dhe jetojnë. Kështu që vazhdojmë, janë të tre elementë të rëndësishëm që duhet të adaptohen në punë. Është karrika, shembullin konkret morëm të zyrtarët, se ka dhe profesionet të tjera, është pjesa e tastierës, që është rasti i tavolinës, edhe dyshemia. Por dy raste mund të jenë element mund të jenë të modifikueshëm, që është pjesa e karrikës apo dhe pjesa e tastierës. Karrikët kryesisht në varësi të sondazheve që janë bërë nga organizatat ortopedike të shëndetësisë, duhet të jenë të modifikueshme. Do të thotë që duhet të përshtaten me gjatësinë e personit konkret. Karrika si këshill duhet të jetë edhe e përshtatur me pjesën e parakrahut. Duhet të ketë mbështetje dhe pjesa mbështetjes duhet të jetë paralel me pjesën e me pjesën e tryezës, sepse në këto momente, në qoftë se nuk ka një paralela, atëherë mund të bëjmë tërheqje dhe kontraksione muskulare që janë probleme që shkaktohen kryesisht gjatë orarëve të punës. Problemet, tani mund të japim ca këshilla të përgjithshme? Sigurisht këshilla të përgjithshme, mos edhe për qëndrimin mbështetur apo jo? Tek karrika. Është, siç thash, karrika duhet të ketë një bazë mbështetëse në pjesën e pasme, pra shtylla kurrizore duhet të jetë unilaterale. Kam përshtypjen se nuk respektohet. Qoftë edhe nga ne që jemi specialistë, sepse është vetë fizionomia e shtyllës kurrizore që na jep një referencë për të qëndruar në pozicione jo korrekte, por duhet mundohemi që të paktën në ato periudha të kohës që ne jemi të lirë të mundohemi ta korrigjojmë posturën dhe t'i japim atë posturë që është vërtet e rekomanduarshme nga neve. Prandaj, pjesa mbështetëse e karrikës duhet të jetë unilaterale, uniform, të jetë e drejtë. Qoftë edhe pjesa cervikale, që në momentet kur pushojmë, të paktën të kemi një pozicion korrekt mbështetës të shtyllës kurrizore. Sepse problemet të shfaqura në këto raste fillojnë që në problemet e vogla që mund të jetë shfaqje dhimbje thjesht mesi, por mund të shfaqet edhe të problemet madhore, siç është rasti i hernjës diskale apo spondiloartrozave cervikale, spondiloartrozave lumbare, të cilat merren vesh është shumë vonë. Prandaj këshilla të përgjithshme, neve tani nuk na mungon as informacioni, është interneti që mund të marrim informacione sa të duash, kemi të paktën një modifikim të ambientit ku ne punojmë. Janë tetor, ju e thatë, edhe janë shumë. Do një pauzë pushimi, çdo një orë, çdo dy orë, si është rregulli? Është rëndësishme. Janë të paktën, sipas sondazheve, rreth 3 minuta në 60 minuta, domethënë një orë, është rëndësishme që të bëhet pauzë pushimi, që duhet të shoqërohen me teknika të thjeshta që mund t'i bëj kushdo. Shumica pauzën e pushimit e koncepton një kafe të shpejtë, prapë qëndrimi është jo korrekt, postura. Është kryesisht kultura jonë, por duhet fillojmë të marrim masa dhe të indikohemi drejt kësaj që është më
shëndetshme për jetën në vazhdimësi. Prandaj teknika të thjeshta siç mund të jetë tërheqja e shpatullave, tërheqja e pjesës cervikale, vendosja e pjesës mjekrës në pjesën e kafazit e krahorit, shtrëngime muskular për të shtendosur pjesën e muskulaturës që është shumë e predispozuar për të krijuar probleme në vazhdimësi. Prandaj teknika të thjeshta dhe një 3 minutë shpaus pushimi rreth këtij 60 minutëshi do të jetë shumë e rekomanduarshme ose të paktën ecje. Ecja, aktiviteti fizik në të paktën pas këtyre 8 orësh qëndrimi të jenë të indikuar drejt aktiviteteve siç mund të jenë sportet, karateja, skia, noti apo dhe vrapi, që është diçka shumë e thjeshtë që mund ta bëjmë të gjithë në orarët tona të pushimit. Do të evitojnë shumë probleme që do të jenë shumë madhore në jetën e tyre në vazhdimsi. Do të jetë dhimbja ajo që do të shoqërojnë në ditët në vazhdim, do të jetë dhimbja që do të vërtitet rreth gjithë sferave të tyre të jetës. Sociale, qofte gabimet e sotme janë me pasoja shumë të rënda për ditën e nesërme, kur tjet në një moshë më të madhe, ku edhe eliminimi i këtyre, le të themi, dhimbjeve apo është më i vështirë apo jo. Ka shumë raste për një pyetje të fundit? Po. Të ankesave që kërkojnë ndihmë? Ka shumë raste që ne i hasim në eksperiencën tonë klinike. Prandaj diagnostikimi është shumë i rëndësishëm. Periudha ku diagnostikohen këto probleme është shumë e rëndësishme. Në qoftë se ne i diagnostikojmë si në fazën e parë, atëherë mjafton thjesht eliminimi i atij faktori që shkakton, siç mund të jetë pozicioni i punës, duke mbajtur një pozicion, duke mbajtur një pozicion korrekt dhe thjesht disa teknika të thjeshta dhe qëndrimi pozicionit drejt. Ndërsa, kapja këtyre fenomeneve në fazën e dytë dhe të tretë do jetë shumë e agravuar, do të ketë probleme shumë më madhore, prandaj do t'i hajë shumë shumë kulturë, sepse shkojmë te mjeku në fazën e fundit, në fazën e fundit. Do t'i marr shumë kohë, do t'i qoftë dhe nga ana financiare, sepse është dëmtimi shumë. Kështu që kapja në fazat e dytë apo në fazat e tretë, siç është rasti i skoliozave apo kifozave, janë raste shumë të rënda që mund të përfundojnë në kirurgji. Nuk mund të luajnë rol të rëndësishëm në këtë fazë as teknikat funksionale, as fizioterapia. Në këto faza, thjesht synimet tona është të eliminojmë sa do pak dhimbjen dhe ta lëmë deformimin në atë fazë që është. Nuk mund të rikuperojmë asgjë. Do të përfundojmë në fazat kirurgjikale. Një gjë shumë e rëndësishme është edhe evidentimi, mosha në të cilën preken këta persona. Në qoftë se që është mosha 25 vjeç. Atëherë përfundon rritja e aparatit osteomuskular dhe evidentimi i këtyre raste pas kësaj moshe është vërtet problematik. Problematik janë dhe takat, doktore, se nuk arrova ta prekja që në krye të herës. Një fenomen që ne hasim shumë këtu në metropol. Në adoleshencë, po, edhe në moshat tjera. Fillojmë që të funksioni i shputës e këmbës. Shputa këmbës ka si funksion amortizues, shpërndarjen e peshës në mënyrë uniform, peshën e trupit, dhe rrotullimi i lëvizjes drejt akseve që kryen trupi i njeriut. Prandaj, mbajtja e takave është e rekomanduashme deri në lartësin 5 cm. Deri në lartësin 5 cm është 12 lart, maksimalja që neve rekomandojmë. Mbajtja e takave shkakton pasaj duke eliminuar këtë funksion, do të thonë, ulet amortizimi i shputës së këmbës, është i predispozuar që shputa e këmbës të krijojë deformime, siç është hollicus valgus, që është një patologji, deformimi i gishtit të madh të këmbës, duke filluar pastaj legeni bllokohet, nuk kryen funksionin fiziologjik që ai ka. Në këtë moment shtylla korrizore është detyruar të mbajë një pozicion jo korrekt, duke shfaqur pastaj probleme siç është dhimbja e mesit apo deri tek rastet më të rënda siç është rasti i hernjës diskale, duke shfaqur edhe probleme vaskulare, siç janë kryesisht venat varikoza apo variçet në gjuhën popullore. Janë një problem të cilët nuk e hasin që në moshën e pubertetit, që të gocat e reja, por fillon janë probleme të cilat i evidentojmë pas moshës kryesisht 30 vjeçare dhe kryesisht pas lindjeve. Venat varikoze evidentueshme. Probleme vaskulare. Që u that, ka ndonjë model, formë, trashësi që nuk është problem për këto që ju rekomandojmë? Kryesisht neve kaq që ju rekomandojmë, jo më shumë se sa 5 cm. Po, kryesisht profesion, po, edhe rastet ortopedike janë më të lehta se sa rastet, sepse ka të bëjë me bazamentin. Ka të bëjë, po, shpërndarja uniform, ka të bëjë edhe bazamenti i këpucës. Në qoftë se
fuca ka një bazament të trash, atëherë mund të lejohet pak më shumë taka se sa, normal janë. Doktoresh, faleminderit që erdhe dhe për këshillat gjithashtu. Faleminderit gjithashtu kënaqësia ishte ime, që isha pjesë e misionit tuaj. Faleminderit dhe njëherë isha me mjekën terapeute kujtesa Dautaj për këshillat që ajo dha, qoftë për fëmijët, qoftë për ne të rriturit. Shpresoj të keni dëgjuar me vëmendje dhe të kenë vlerësuar këto këshilla. Kështu që përfundojmë në këtë mënyrë Vilën 24 për ditën e sotme. Programi vazhdon ditën e nesërme në po të njëjtën orë. Kalofshi bukur.